Në kanëci. Të ndërruar të rishikues, jemi rikthyer për një paradoks shumë i madh, siç ju shpjegova të ftuarve të pjesës parë që u larguan. Ky është një vend ku pjesa më e re e shoqërisë sa vjen dhe po largohet. Çuri, ë? Dhe ndërkohë, njerëzit më të fortë, më të fuqishëm, që po përpiqen ta mbajnë në këmbë vendin ku jetojmë, janë të moshës tjetër. Janë të vjetër në moshë, por shumë të rinj për sa përket përpjekjes së tyre për të ndihmuar vendin. Kanë marrë përsipër, domethënë, të zgjidhin punë të rëndësishme të këtij vendi, që janë jo të vogla dhe jo të pakta. Kemi sot në studio dy personazhe që duan të ndihmojnë dhe të shpëtojnë sa të mundin këtë vend. Ata janë profesor Plum Pirinci, që vjen direkt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të ndihmuar në proceset këtu, me eksperiencat që ai ka, po dhe me fuqit që zotron në vendin ku jeton Çuri, në Shtetet e Bashkuara. Zoti Pirinci, faleminderit që keni ardhur në mbrëmjen e sotme. Dhe unë ju falenderoj për ftesën që keni bërë, po mund të korrigjoj pak. Patjetër. Pa. Unë nuk kam ardhur këtu si gjithë tjerët, unë kam ardhur me mision dhe unë jam shqiptar. Ka ardhur me një mision? Me mision zyrtar të rëndësishëm. Zyrtar të rëndësishëm nga Amerika, nga Amerika. Direkt këtu. Dhe unë zotnin nuk e di çfarë ka, po unë nuk mund të bashkojmë dy bisedat me një person. Zotria ka qenë deputet nuk më intereson. Në kuvendit Shqipërisë, ka bërë ligjet më të rëndësishme. Nuk më intereson mua. Unë besoj që ai të pëlqen. Jo, mua më intereson, kam erdhur këtu për të shfalosur programin e partijës shpesë. Po, unë do të dëgjoj. Ti mund të pyet çfarë duash. Jo, jo, ka pyetje të tjera. Që nuk kanë lidhje me... Nuk vete kjo lidhje... Jo, jo, ka lidhje me... ish deputetët. Kurse unë jam kundra ish deputetëve. Po, kjo kërkon shkrirën e parlamentit dhe arestimin e Ilirian Celibashit. Unë do t'i bëj disa pyetje për publikun. Dakor, zotë Ylli, po. Nuk ka lidhje me ju. Unë me ju pam ndërtuar pjesën ndërmuese të bisedës, e cila është e lidhur me. Zoti Çuri është duke më ndihmuar, kolegu dhe bashkëpunëtor i afërt i emisionit të Paekspozuarit. Atëherë, profesor, pse jeni në Shqipëri? Dua ta di, domethënë, më të koncentruar se ç'ma thatë. Unë kam ardhur me mision, unë jam shqiptar, kam ardhur me mision zyrtar për të ndërruar qeverin, për të bërë një qeveri të re. Qeverin që kemi, për të hequr? Për ju është qeveria, po për mua jo. Jo, jo, qeverin që kemi. Që të hemi qeverin, do betë qeveri teknike. Për të larguar Edi Ramën nga pushteti? Pa, komplet. Edi Ramën, po thuaj për 30 vjetë që janë, kanë korruptuar kombin e Shqipërisë. Urdhë? Duhen zgjedhje apo ja? Po duhen zgjedhje, po do betë më para qeveri teknike. Pra, ju misioni ju nga Amerika për qeverinë teknike? Për qeverinë teknike për 3 muaj dhe mbas 3 muaj do bëhet president me vota të lira dhe deputet të jenë jo të emëruar si ka 74 vjet, po të jenë të zgjedhur nga rrethi ku ai banon. Ku ai banon? Ju keni ide në një republikë prezidenciale? Jo, unë kam të njëjtin program këtu si kushtetuta amerikane. Këtu do betë Amerika. Tani, si misionar që jeni, nga vini konkretisht, kush ju dërgon? Dhe fashem për para. Diçka duhet të dim? Ja, unë jam me mision, dhe unë mund të them shkurt kush jam. Unë jam me mision, jam njëru kryesor për 29 vjetë në Amerikë. Unë jam plagos 3 herë për qeshje komptare për Amerikë. Dhe duhet të kuptoj që unë jam në vendin e duhur, në vendin e duhur, dhe unë jam me person që kam bërë president Berishën, kryeministrin që e ka këtë vendi këtu, që janë gjallë. Aleksandër Meksi. Unë e kam të rritur. Por nuk është kjo kohë, duhet bisojmë gjera tjera. Po? Unë kam të rritur Ami Salin. Po kjo është rëndësishme, se është një background. Background që se ka kushtu. Të me pjesë di, zoti Rakipi, që fartë kini dëshirë. Pilin që është gati. Atere, kush ju dërgon ju, profesor Pilin? Ta thashe dhe njëherë. Nga Departament Shtetit, nga Kongresia, nga Senatia, nga... Kongresi së është gjithë fare. Autoritet? Kongresi së është gjithë fare. Se është Kongresi? Ja. Në Amerikë ka Kongres për të bërë tregtit si këta zodin që ka qenë deputetu. Amerika ka president, maron 4 vjetë, po në Amerikë ka organe të veçanta që mbajnë Amerikën gjallë dhe kombin global. Dhe këtë përfajsoni ju këtu?
Unë punoj në vendin e duhur. A mund ta dim? Nuk mund ta dini, po e them, punoj në vendin e duhur dhe sekretari që është sot, ai shoku im. Sekretari Blinken? Yes, sekretari Blinken. Ju e keni. Bile ma e di unë ku ndodhem dhe bën, po thuaj, çdo një orë më bën telefon ku ndodhem. Sot për sot. Ju flisni. U flas për shtetin amerikan me presidentin Blinken. Ne kemi sjell ushtar. Sekretarin Blinken. Ai është prapë ult. Prap ka një detyrë tjetër. Ka një nivel më sekretar, sot është një sërsesh. Ne kemi sjell ushtrinë amerikane. Ushtrinë. Nuk është NATO. Janë amerikanë. Amerikanë, sigurisht, dhe ta kanë kontributin. Pra, ne kemi ardhur që të shpëtojmë Shqipërinë nga korrupsioni, nga ignorantët që përfaqësojnë sot në qeveri, në qeverinë shqiptare. Në farë Edi Rama, që flinte në për rrugët dhe në për urat e Francës, sot e keni kryeministrin. Pa, kemi. Si PD-ja dhe PS-ja janë motra, janë tinjë. Po të gjithë këmbeurës janë këta, si... Jo, ju gjerë tashi edhe unë u kritikoj ju, sepse unë ju një mirë. Njërës intelektual, ju nuk keni barazgjë. Për vendin. Djaliri sa ka erë, po. Së keni barazgjë për vendin. I keni lenë këta shëshunjat, njëra vjen turpë, kërë shojmë deputetet i gjorantë në parlamentin shqiptarë. Për 30 ditë. Para pa ditës ishte këtu dhe një zonja kolari. Ajo se shkurkushi. Ajo është këtu për të marë para. I thoni Berishës sa para i ka dhenë. Pra, më para u erë dhe i në tjetër ju. Bashkë që e dërgoj ish, qëromi president. Kus ishte? Kus u erë dhe para, ca kojë. Ju e gazetar, duhet a dishë. Amerika që rinder, shumë njërë, jo, rinder në, avion, rinder në për plajët, u erdhe këtu, diku personi unë datë të dyty, të që zbulosh ty. Grenell, Grenell. Shumë bukur. Po, ishte në për plajët. Kër i dërgova letrën zyrtare këtu, brënda 24 orë largua vajti në Sërbi. Të njëjtën, dërgova orë gjendë, ambasadës tonë, zonjës i vajti në 12 natë, se i thanë, kea fatë dirim gjashtë. Nuk më të regove se përveç Blinkes, se nga kush autoritet tjetër merë. Zotin, unë jam plagosur tre herë. Jeni persekutuar, sigurisht, dhe keni deklaruar që lindur në burgun e Malikit. Shë vërdet? Po, a mund në spikojnë se pak e që bishë më është, se nëna ju e ka qenë burg dhe ju këndi... Nëna ishte burg, Shatzane, baba im ishte pedagog në të to, ishte istrehuar, të edhi, 28, të e kështë në markë, tha, kam përshkatuar 4 veta, unë jam Pilinqi. Ne jemi 500 familje Pilinqi dhe 300 familje ortodoks. Mi jemi shumë i gjerë. Shumë i gjerë dhe kemi patur tije nga Kolonja, ne kemi patë pasurin deri në Kosh. Tre firma ka bërë në Verhoxha, firmën i Zhavecit, firmën e Pajanit, firmën e Koritës, toka tona. Unë s'kam marrë për tokat e mija, t'i këzoni ju. Unë kam marrë për nëndëshuar sistemin, për të ndryshuar të rinjt të marë fuqit, dhe dhejmë sot intelektual të rinjt, jam pa punë. Quri, profesorit? Unë jam i befasuar nga këto që po dëgjoj. Sigurisht. Profesorin është, unë nuk e njihe, është një, jam surprizuar, fjallët e ti janë shprezdënse. Edhe unë, në fakt, me thëndrinë edhe pse jam në mosh tjetër. Unë do doja të kishtë ardhur më shpejt, që të nëjë thosht e këto ide. Nuk e di, base gjatë në emisionit shpallose... Po, më mirë vonë se kur, apo ja? Po, më mirë vonë se kur. Si? Më mirë vonë se kur. Jo, ne do të këthe përgjin. Ne kemi lënë qëllimisht deri tash. Ka lënë... Po, vazhdoni. Qëllimisht e ka lënë që të degradoj ka i shumë. Jo, vazhdoni, do të kuptoni. Jo, se ti e fut kodën. Si me e fut kodën? Do të thotë pse tani, pse tani. Pse tani. Po, vazhdoni. Se Pilinqi ka qenë 10, 91. Po, pra, njëri eroj, plagosur disa herë, shqyrë zotit që nuk ka ndruar jetë, që vjen në këtë moment të rëndësishëm për vendin tonë, që thot që ka një mision, po që nuk nëjë thot nga ku, dhe kjo dhe ishte shumë interesant të dinim. Po tha për sekretarin Blinken, që e njef, dhe më thëmë... Jo, nuk është asë gjitha dhe janë organizatat të tjera. Të tjera nuk shetha. Do është pra, mose... Nuk mund të afe. Dhe Zoja Kokalari që ka qënë derim tani një gjysëm shprese imja, po nuk është asë gjithë për para Zotit Pilinqi, pra është totalisht personaj i parëndësishëm. Dhe unë këtë kam, do me thënë, si pikpyetje për momente që nuk e kuptoj, përse nuk është aktivizuar profesori më për para, por në kalën në këtë ditë të zezë, deri sa arritëm në të... Pilinqi po të dërgonë diqka, dhe do të kuptoni. Pare se të hynë në ambasadat,
basarendjes së Bulit të Berlinit, atë natë unë kam qenë në koma. Jam plagosur. Në cilin vit? Në 89, pra. 89. Në tonë. 89 e një plagosur për treta, po fillimi. Ka qenë në koma, thotë? E fundit. Koma. Në koma, do më plagosur shumë rendë. Plagosur e jam plagosur dhe gishtin e kam putur. Po ku? Berlin. Berlin. Do me thënë, parajnë e murit Berlinit. E do të them, do të shpjegoj si shpuna. Kush ju ka plagosur në Berlin? Unë kam ardhur te erëzimi i murit. Unë kam qenë ajo e murit thua sipër. Jo, jam plagosur në Berlin. Jo, po të kot. Pati pati dhe ushtri ore. Po jam rënë e murit Berlinit ishte në paqe aty. Jo, ti je djalë i gjë. Yes. Unë të vazhdoj, të kam parë vazhdimisht. Jo, duam të dim. Jo. Pse është, pse ka ndodhur kjo plagosje? Ora, ti je djalë i ri dhe koma nuk e aty ku duhet. Po prandaj duhet të kuptoj, profesor. Ti djalë i ri, ke mbaruar shkollën në Greqi, një anë tjetër, flet me filozofi, sot është shekulli 21. Fol sot me realitetin. Sepse 89 ishte shekulli 20 realisht. E kuptoj. Kuptoj shumë mirë. Unë jam pedagog, unë jam jurist. Unë jam kam mbaruar shkollë shumë. Pra, unë familia ime e ka sill për herë të parë në ndëtor të 22-shit, motin tjetër mbush 100 vjet ambasadori i parë që ka ardhur këtu e ka sill gjyshitin. Ambasadorin amerikan. Të parin 100 vjet përpara mbush se këtu ju keni bër çdo vit për 100 vjet në ambasadë. Po. Motin tjetër mbush 100 vjet. Në nëntor të 22-shit. Në qovë se ashtu, hape atë e kompjurën që kja telefon aty, pa. Dhe shkoj kur ka qenë ambasadori parë. Po, unë i besoj, nuk kam arsye që mos i besoj. Pra, me gjitha të... Se mjë se nuk e kemi thirur për të mos i besoj. Me gjitha të, ju duhet të thoni, ju vet një pytje me vend. Pse të ashtu? Sepse ti e i ri, Shqipëria ka nevoj për juve. Nuk ka nevoj me për mua, apo për Zotin. Po, po ne se, nuk na pyet njëri profesor. No. Shok të mi ka nikur gjithë. U erdhi dita. Zotni, unë nuk kam erdhë këtu. Ne kemi A, B, C, unë jam dhe A jash. B jash me forcë. Për planet, po thoni jo. Të marrë qeverinë. Keni tre planet. Ate janë gati. Këto i thate, unë i gjohen në interviste Ora News. Po? Po mos, mos kini ardhë pak i ngarkuar shumë, profesor, se ne kaqë ca jemi dhe nuk jemi do dërmanë. Ju e keni bërë Shqipërinë, Shqipëria e vërtetë, thoni. Me telefon. Sa kilometra katrore keni bërë këtu? Me telefon. Sa është e madhe? Shikoje se e anonçon në regjia, Shqipërinë, si pas profesorit, regjia mundet... A që është Shqipëria? Zoti Ylli... E ke bërë shumë të madhe, kuptonë? Zoti Ylli, ka bërë që thua shumë të madhe. E? Është natural. Natural, ja. Se, Kosova quhet Krahinë. Krahinë. Qamëria quhet Krahinë. Si mund të harroni juve se keni zënë një herë në gojë, keni 30 vjet Qamërin. Që nga Qamëria deri në ulliqet e Vlorës, grekët i çanin me thik. Ësh Krahina jonë, mo Zotni. Nuk është Qamëria më vete. Nuk është Kosova më vete. Nuk është Maqedonia më vete. Zotni u ka lexuar shumë Aleksandri Shtoni. Po, sigurisht. Pra duhet dishtë e shumë gjerë. Pra, ju e pyet një qëfar të keni dëshirë. Jo, unë i pyes e para përse nuk e keni ardhur më përpara? Po, e dyta, si mund të realizohet kjo, se dhe një qeveri teknike nuk imponohet do të kesh me i dëshirë të thënë në disa studio televizive? Pa. Duhet votuar nga një parlament? Unë s'duhet të diljen për televizorët, programi i mishte. Ne? Unë s'duhet të diljen televizorët. Po, kush do të diljen? Po, detyrohet, sepse këta që keni ve kryeministër sot, ne i zemë përveshi dhe u themi sot, është qeveria teknike. Ata nuk është kryeministri, për kryeministri është ai zot. Oj, për vetë ku doj. S'ka rregull. Se ju këtu ti më bëre pyetje un po të kthej përgjigjen e sakt. Në 90-ën, në 90-ën, shtator, Ramizi ka ardhur me mision nga ne në New York. Kemi ndjerë 7 ditë. Edhe Ramizi ishte juaj? Po jam me dokument. Jo, jo. E lajmëruan qëllimi ishte që kur të hapin ambasadat të përdorte programin tonë. Ti më thepë se s'ke artë më përpara. Po. Unë e kam firmosur për 29 vjetë. Po pse e kam firmosur për 29 vjetë? 29 vjetë që do një të të rejshë. Që të rinë dhe këshu. Para arsye, që unë kam qenë në Shqipëri, pa mërësi se kam qenë një të trenuar. Ata që ishën komunistë, kjo e disë shumë mirë,
e ndanin, qose kishin dy djem, e ndanin me qashaf, një djalë flinte, qëfar tipin në shqiptare? Ne lëshuam litarin ju lëshuar, erdhe greket, erdhe italian, kanë ngritur 1.200.000 vila. Do t'i kini tani, ju. Do t'i bilinë që, si e mendoni ju tani një rëzimin e dirhamës? Se vjen një kohë, e gjenor e ilaqin edhe për të rëzuar një. I kemi ilaqeterën. Ka, për shumull... Ta elmojnë të ati? Kobrës indiane, i gjetën një lojmiu. Pram! E kapte me ultratingu e i. Edhe e kapte me për para. Në shonte ultratingu i... Miu. Kobra? Kobra. E i e kapte me për para dhe pape azisonte. Zotë Yllë. Tani, si rëzohet e dirama o zotrise, këta këtu, Lulzim Basha, e të gjitha nuk e rëzohin dofë. Po pse e ze Lulzim Basha? A ishtë duar 8 vjetë në Amerikë për 750.000 lari. Lulzim Basha, thaj, e. A ishtë në Nëngrada. 750.000. E disa janë në Nëngrada? E? E disa janë në Nëngrada? Në Shqipëri. Kam listën, në Shqipëri. Ka gazetar, ka imperialistë. Shumë. Do t'i përmendë e televizore? Do t'i përmendë e televizore? Pa? 24. Si, 24. Top Channel. Top Channel dhe shpedhur në vete. Top Channel. Jo e në analistit janë dhe brënda. Ata po e prishën komitë. Dalën një analist atje një oran, si bje Rufea, si bje Ushiu, si bje Tërmeti. E madhja është bastaj, si Amerika këtë president. Si rëzot këtë drama, Danim. Urdo? Si rëzot këtë drama, Zotnim. Ma thosh mua. Duhet një diçka. Këtë kalojnë pakasaj, të kalojnë. Edhe të alternojnë. Duhet kesh një diçka që gjdo qevrin në botë, si dhe mos Amerika mbajtë në tre shtylla. Shtylla e parë është policia, e dyta është arsimi, dhe e treta është pensioni. Policia, këtu është slevë. Policia duhet pagojtë të paktën më dy javë $1,000. $1,000, thua? Më dy javë. 2.000 në muaj, ka. Do me thënë, 2.000 në muaj. Jo, shumë pak. Do me thënë, ore, si rëzohet e dirama, se tani popri dhe më vete policve. Po ta themu pra si rëzohet, se ne kemi planin. Ne kemi plan. Pensionisti. Ukraniku të rinjë, e ti pëse kërë ka një këtë rinjë? Edhe ju keni qenë një gjetër. Ka një këtë rinjë, se ne në shkret, mërë $80, e një deputet, ignorant, mërë një mbjeca dolar. O, të se... Ky që e për disa muaj, më zëmë. Jo, disa muaj, a i ka bërë ligjet më të rëndësishme të vendit. Ligjet këtë bërë. Unë i di, gjëgjo, unë nuk e rëndoj zotë njërë. Ky që e për një kote shkurëtër, edhe ata që e për një kote shkurëtër, zë bënë asgjë. Absolutisht që asgjë. Po s'kanë fuqim bërë. A e thua vetë më zotëri, se a i sa ligje ke bërë? Qa ligje? Unë kam qenë deputet në... Tani jam ishë deputet. Edhe... Një deputet jetë anë i se... Unë një më zërë. Po, të sërë i zërdin se shofë se nuk e ka nivellin e... Nuk e din mirë se në qëfar punit kanë bëha disa deputet që i kënë herën tjetër. Unë atje kam shku si deputet, si kërëtari partijës bashkim popullorit pensionistëve shqiptarë. Me 6.000 antarë. Ku kontingjeni partijës... Pra si një nga tre shtyllat kryesore që thot profesori për shtetin Amerikanë. Pensionistët, një nga tre shtyllat. Kontingjeni partijës të onë. Ky është kryetari një nga tre shtyllave të Amerikës. E dimë zë. Kontingjeni partijës të onë. Pensionistët rama mëra, dhe nuk dimë gjenë. Pra po. Py edhe njërë. Kontingjeni partijës të onë është 650.000 pensionista. E di. Të cilit, si e besën që e dini, jetojnë në kushte miserable. Slevër. Tani, një politikan quhet ai person i cili e qenë jetën e komunitetit për para. Dhe mu më duke se e kam kry këtë detyrë shumë më mirë se gjithë qëfar janë atë kanë qenë. Kishe si fillim bisede, zëti profesori. Ju e keni, për si pas me, e keni kryer me shumë sukses, sepse ishet një nga sekretet që Shqipëria nuk ra në anarshi. Në mbajtët rendin politik në rrështë. Në mbajtët rendin politik në Shqipërise. Shqipëria do kështë e kaluar shumë kërë. Ajo, kështë e rëshkitu në anashirë. Ajo që e zgjithë problemin që në zëtënia më shumë të drejtë dhe du të falëneru për kontributin që ka dhënë edhe ka artë këtu, ashtë se në Shqipëri mungën detektivi privat.
Po, kjo e kemi thënë, po e kemi diskutuar një bashkë. Unë detektiv privat, unë e kam propozuar. Ti shpëton vendin. E kam propozuar në këtë vendin e Shqipërisë. Fuqizon policinë e profesorit. Dhe ashtu. Tani unë që unë kam thirrur sot për të më shpjeguar shkurt se tani ti je njëri palodhur dhe unë të respektoj shumë. Tani pse duhet të shpërndahet parlamenti i Shqipërisë? Se ti duhet të shpërndahet urgjent parlamenti. Bravo. Tani, mënyra më... Se të dy po konvenoni. Po, po, normal. Po urzua parlamentin zohet dhe drama. Bra, mënyra më mirë... Se dhe mund? Jo, po nuk mirë ato qeveria teknike, bra. Se qeveria teknike do një parlament. Do një parlament. Po jo, ta për... Ta sjarën për të jute. Ta është një ngërsh këtu. No, nuk është një ngërsh. Pra, o do rëzosh një të gjerino parlamentin, se të dyja si rëzon do të. Mënyra më mirë, për milan jetë idesë që ka profesori, është kjo që po themun. Në parlamentin shqiptar, është aprovu kodi zgjedhor në të cilin ne deputetit, pa mërësi se dikush thotë që ne jena një skot, etjere, etjere, s'ka problem, ne këme vun këtë kod. Ky është kodi që i ka aprovu Parlamenti Republikës Shqipërisë, me cilin do bashin zgjedhën 25 prill. Atëherë, këtu një nga nenit e këti kodi, thotë në qovë se nuk respektohen këto nene, përsitën zgjedhjet. Edhe vim tek ideja e profesorit që i thotë qeveri teknike, qeveri teknike, edhe zgjedhjet përsitën zgjedhjet. Po, të njëjtin parlament do nxjerrë, pra. Po, shpjegoj pak. Janë të njëjtat personazhe. Prap Lulzim Basha, Edi Rama. Ta shpjegoj pak. Deputetët kryesor, pra jemi në një rreth vicios. Të lutem, sa herë që ta rrezoni, prap të njëjtat personazhe do votohen. Ta marrë. Nëse këta nuk shpallen siç thot profesori, non grata nga Amerika dhe nuk arrestohen me spaku, këta do vazhdojnë sërish e sërish të dali deputet. E të marë i denë. Po këta dali, no? Apo jo? Jo, jo, nuk e... Po kënë, ti nuk... Zënerion, ta sërë i denë tani. Se duhet të dali këta nga skena politike. Po, një minut. Po, se së të digjon njeri, mon. Ky kod... Nuk të digjon njeri nga ata lartë. Ka 30 si digjon. E ke koncentruar pse ta thua shkurt, qartë, edhe për popullin... Pse duhet shkrirë me njërë parlamenti dhe pse duhet të marrë spaku Ilirian Celibashi? Këto dy gjera duhet të jathuash popullit shqiptarën. Ja, për këte po flasë. Mi qenë si këtë kodë, ka një 24 që thotë, 1.700.000 emigranta që janë jashtetit, ato thëtë këtë kodë do të votojnë ati ku jetojnë. Ne e kemi aprovu këtë dhe nuk ka jo Edi Rama, e Lulbasha, e Sali Berisha, për nuk ka njëri në buat që nërshën këtë. Këtë zjedhë 25 prillit do bashin me këte kod. Pra, do t'i qoshin kutit e votimit të gjithë emigrantve ati ku jetojnë. Zoti Çelibashi me urnën nga lartë nuk e bani këtë gja dhe në këtë nërë thej këtë kod. Dhe me thanë, dhe një prej neneve thotë që në qovë se nuk zbatohet kënen, përsitën zgjedhjet. Zoti Çelibashi i bani zgjedhjet, të lutem. Të shpërndaj parlamentin, nuk e shpërndaj. Sjarë i pak. Po jo vetëm aq, mësi marë, unë isha kryetari partijë, jam kryetari partijës pensionistëve, isha subjekt politik, zgjedhje, dhe i bësha letra, i bësha letra zyrtare. I keni bërë kërkes pakut për ndalimin e... Çelibashi. Jo, për para se i këna banë spakut, i këna banë Çelibashi gjatë zgjedhjeve, gjatë fushatës. Zëtëni, merë vendim si që thëtë kodi edhe merë vendim edhe qoj atë akutit e votimit e migrantëve. Jo, zëtëni, së duke ja kanë që kodi. Në paljujeni. Temë dhe një temë. Jo. Në dalë më temë, apë të largohen. Tani e kam, tani futem të ju të kjo pëtë. Atëherë, me qenë se nuk pranoj, u banë zgjedhjeve në të baliqme, atër a i nëzirë rezultatet e zgjedhjeve në mënyrë të paligjshme. Sepse hala nuk ishin... Tani kërkohet parlamenti, si shpërndarë? Nuk ishin maru ankimimet. Neni 167 thot, pa maru ankimimet, nuk thiret parlamenti. Po cilin erë mos zotë ni? Cilin erë? 167. Në një komunisht, qa ke bërë atje? O zotë një, janë një që... Kjo e ligje i Republikës Shqipërisë, nuk e i Amerikës. Kjo e ligje i Shqipërisë. E ke marrë gabin, që ke përshu shumë në i mërtë Amerikës, po ti nuk je kush kushi. Kusha gabin? Po si asë gjepërë. Pra, dhe duhet flasëm, duke kemi arru flasëm. Kanë për 29 vjetë, janë 1.413 deputetë.
të gjithë janë në listë. Të gjithë janë grata? Jo në grata. Aha. Të gjithë janë në listë. Çfa ka bërë që në 30 vjet dhe deri më sot? Amerika, në grata janë aq shumë që ta zëjmë që ne ka listë Skënderbeu, dhe duhet ta kuptosh bukur. Po. Hyn në kryeministri dhe shkon në parlament. Të gjithë pra. Të gjithë. Burgun e kemi bërë. Gati. Burgun e Req është gati i mbrekullueshëm. Me syngjer, të mos vriten, kur të dalën koridor, të rrinë njëri me tjetrin për spillën e keq që ka bërë njëri tjetrit. Se deri këtu do shkojnë. Edhe këtë Ramën e futin thua? Shumë shpejt. Kush është ai? Nuk kam Edi Ramën, nuk kam atë. Edi Ramën e kemi të fundit para se të bëjmë që rrin teknik. Fundit është vendosur Edi Ramën. Pra shumë se ne nuk duam rëmuj. Këta, më zotë, duan rëmuj. Aha, nuk edhe ndot një shkrep si në mes bulevardit. Ili metën ta një shpejt? Ajo. Të gjithë janë në listë. Janë në listë. Edhe ai kryetari bashkisë, ai ignorant i që keni juve, është në listë. Ai bën Ora News, i ka dërguar në tekst, se ne kemi bllokuar Ora News. Unë kam bërë gabim, sepse e gjetëm. Ora News i ka dërguar në telefon tekst ai dhe flet në emër të Amerikës. Ambasadorja s'ka drejt flasë në emër të Amerikës. Flet Erion Velia në emër të Amerikës, duhet. I ka dërguar tekst që i kam originale, Yllit, ai paska qenë një familje, i jati ti, ka qenë një trenuar. Mirë është me Amerikën ai. Kush është mirë? Erion Velia, marrëdhënie të mira. Kush është? Omar, Erion Velia nuk ka shkolla asgjë më. Ai është rrugë, turpi botës të keni një kryetar bashkie, një ignorant. Ai ka mbaruar studimet në Amerikë, profesor. Jam në Amerikë. Mban mend para disa muajve që erdhë dy profesor? Po. Mban mend apo s'mban? Mban mend. A pra, unë nga Berlini, para universitetit, i thash këta dy profesor dhe ju, unë i dhjenë që ishtë, po, përse ka vajnë në Shqipëri, kanë marrë 2 milion dolarë dhe Amazon. Kush? Ato dy profesorët, që toshin që ka qenë student, ti e di fare mirë, ti ke qenë student i shkëllqysh, unë i di fare mirë për ju, se u kam diku, që të vesh në Amerikë, të kesh baro universitetin, të bësh një aplikim, të bësh një test, pranohesh e s'pranohesh. Në qofë si të pranohesh vitin e parë, në semestrin e parë, nuk e menota në mira, ligën. Dhe lëjash. 4 vjet. Llogarite, merra lapsin, kur ka ikur ky kryet, ju e quani kryet bashkie, po. E Rrugaçi, kur ka ikur në Greqi, ka qenë 15 vjeç. Ka ndjenë me nën atje. Po. Kur u kthej, kur unë kam marrë me mision, në 2001-shin, po. I kam thritur, e Gjion Velien, atë vajzën që sot ministre, është nga Korça. Zonja Spiro Pari. A i që është ministre jashtë. Jo, ajo është nga Korqa, për Spiro Pajtë. Unë të them, ministre që ardhë... Olta Gjashka, po. I kam të rritur të tre, pare se të bëndë, unë kam rrëdhë me emision shumë erë këtu. I ke thirë në Amerikë të ati? Jo, i kam të rritur në Rogën. Në Rogën, këtu. E i thash, hyni në parti, me shdo parti i një të ri. Ju the këtyre? Unë kam të rritur shumë nga ta. Më balë mëndë kërë i zotë njaj që vëdikin lurë, ambasadori. Ne kemi artë me emision gjithë barë. Amerika nuk të faqë. Po pëse vëdikin lurë e të kujtë? Usë mërë, se i këtë në shumë shqimë. Kam qenë i vogël atë rase. Limbredi. Sëmundje e keqe. Ka dëgjuar dhe ti? Kam dëgjuar për sëmundje e keqe. Sëmundje e keqe ishe. Nëse zgjohet. Duhet dini i diqka më zëmë. Ju e keni marë për sëpratë. Ju e dini ju e intelektual. Ambasada e Amerikës është këtu. E do poplën shqiptar. 97%. Ju kërshini një ambasador që vetë takojt me lirë për shëmë. O, që që ka me lirë. Vete një shkallët e kryeministrit. Qëllë me kryeministrin. Vete dhe Luli, ka bistuar me Luli. Kush bistuar me Luli, mësë? Dhe po kështë njërë të administratë e senatit ishte, po, nuk ishte senator, po administratë... Do të tregoj këtu? I litërqisit e ambasadës. Dere këtu. Dere këtu, që erë dje. Që erë dje. Elektricisit e ambasadës amerikane? Kja në ambasadë bënda. Ka në ardhë kënda ku Luli? Asë një ambasador s'ka qenë. Asë një kongresmen s'ka qenë. Këm palavra. Ishte zonja Kim, profesor, sa erdi direkt nga UKB-ja. Ishte administrata e lartë e senatit. Po ju e thatë që kër erdi Edi Rama, në Washington e thatë e shoqërovi. Së shë e vërtet, pa erdi në Washington. Atjerë një ushtria vete kusht të këtë qef, ajo është si muzet, sepse është me para në botë për akademin e ushtërisë. Por, mu të apjës një Ramë, sa paguatë, me Kissingeri, që Kissingeri, kur flet, nuk di se që flet, kaloi 100 vjetë.
Sigurisht një nga gjeopolitikë më të mirë të botës. Ka qenë. Ka qenë. Në Amerikë po të themi, po të bëjë një shembull Amerikë. Rrjedhur thonë jo. A ditë që je president? A ditë që je president, largohesh si kur kush i më. Nuk është se amerikanë të rrjedhin në shpejtë edhe këtë pyetje. Do të flasim për realitet. Profesor me që dolet e kjo. Duket sikur kjo botë nuk është dhe aq mirë nga pikpamja mentale, mendore të e gjithë bota, po ta vesh shumë rrezik. Këtu te ne ka shumë të shmendur, ëh. Deri dhe lart në politikë. Të ikur pak, do të thënë jo të ikur fare, se të ikur fare ai s'ka si të jetë në politikë. Po në Amerikë, mendoni se ka të tillë, dhe nëse po, ka dhe lartë, se vetëm, opo është këtu fenomen të ne. Ne këtë i do bëjmë e si Amerikës. Amerikës të thash më përpara. Nja, tre shtylla kryesore. Kur të zgjidhen deputet tu, do kënë zyrë, si zotënia që thoshe jam deputet, kam bërë ligjet, asë gjithë kanë bërë. Duhet të ke zyrën, përshamu, është deputet i firit. Ta ke zyrë të jetë nga fjeri. E mblodhe e një shenë, shkëtë, ma mblodhe shumë. Me pëllin që fletë apër të gjithë, me pëllin që nuk flasë si që flisë ju e këtu, me thumba, me integrime, pëllin që... Deputet kanë zyrë, mu. Fletë apër të. Deputet në Shqipërin kanë zyrë. Unë kam parë këtu në emision në tëndë që zotinje këtë i thritu të bëhet president. Po deputet kanë zyrë në Shqipërin. Zotë Julli, mund në këtesh përgjie? Një miku im, thotë që nga i papar gazetar. Po nësë kemi thënë akoma, Gjerat. Ju duhet thoni qëfar ka programi i qeverisë teknikë. E ka sfiduar, thotë Ramën, edhe me veshin. Si? Edhe se s'ka mosh, thotë, e ka sfiduar Ramën dhe me veshin. A, ma qëse ma zruaj këtë, më dole atje ku dua unë. Mua më ka veshje, lizet, ora lizet, që ka me djersë. E di Rama, kur erdi nga rrugët e Parizit, me një palë pusë të grisura dhe ja t'i e pyeti, qa më sholle o birë? Azgjë. E dira ma të gjithë ato që ka janë të blokuara, ato bankat që kanë janë të blokuara, të gjitha para të do blokohen, do t'i mirë një ju. Nuk mu përgjigje për këtë të shmendurit, se këtu ka, me shumicë, në Amerikë ka. Nuk, s'ka në Amerikë, këtu janë të shmendurit. Nuk ka, thua. Jo, nuk ka. Ati ka një regull, ka një disiplinë, një senator, një senator. Vendin e vetë. Ju vini, përshamu, lobimi e këtë, gjuhat e lobimi, kongresmeni në Djogardi? Djogardi, po. A i së shkur kush? A i vete i thoshe Kosovra e hitin para. Kur ne hymë në Sërbi, kur hymë në Sërbi, kur hymë në Sërbi, Berisha nuk pranovi të hymë në Sërbi. Qosja nuk pranovi të hymë në Sërbi. Rugova nuk pranovi të imë Sërbi. Godua nuk pranovi të imë Sërbi. Kushe pjeti? Si e bëmë Sërbi. Ta shi ne ja kemi edhru benzin, Sërbi, dhe kur t'i bjem, po i ramë këta. Me që dolet e Sërbët këtë Open Balkan t'i ka kryuar Sërbi, këtë rama dhe këta thua? Këta vajtë da të për të bërë që influencer ruse dhe greke që të nëzjerën këtu. Ju keni prifti greke. Prifti, është janë dhe të se ajshë. A i dojtë i kisa më parë, të dojtë api logari këtu. A i s'ka që në prifti jetë në ti. A i s'ka që në moshtë në të madhe. A mund t'i bëjë pyti, profesor? Profesor, të ke një pyti e një qëri? Kam një pyti. Unë kam bëjë një kalzim penal në SPAC. Ke përgabim, o zëti, për nuk është SPAC në për këto punë. A ka mundësi të marrë pyti? Kam bëjë një kalzim penal në SPAC, ku i them që juve, këj shtetë, ka bënë zgjedhjet e 25 prillit në mënyrë të paligjshme dhe ky parlament është thyrë në mënyrë të paligjshme. Dhe duhet që SPAC-u të vendosin që të përsisin zgjedhjet. Sepse zoti Qelibashi ka sjell, ka Qelibashi duhet të ishte në butë me kombo zoti. Po SPAC-u nuk është për të për të për të për të për të për të për qarë është i SPAC-u. Po jo më zëtë një se SPAC-u e ka bërë Amerika. Po jo, po një minutë pysë. Ska punë me këta. A ka mundësi të pysë. Ju këni ora nga shtetet e bashkura dhe nuk e dini ju ligjin në Shqipëri si e dim ne. Atër unë pëtëm ty që SPAC-u është organi i cili merët me këte shkelje që ka bërë komisioneri i i zjedhve 25 prilit. A keni bërë pa dingu apo jo? Po, kalzim penal. Kure keni bërë? Shumë këtu. Kjo është kalzimi penal. A ishë me shkrim dorë? Po, në skorë problem, me datën 13 shtatorë. Një faqe kalzim? Pra, parlamenti shqiptar athirë mënyrë këndër liqme. Cili parlament? Kjo mërë, kjo që asot, mo? Ate e një një rantën.
Qyre këtë. Si qyre? Ne e qafli. A shi qafli zyre edhe. Ti ja. Ne na vjen turp kur shoh. Po lene, po pse një minutë to. Ja si po fleti. Spaku është bërë. Nuk je, nuk jam unë edhe ti. Nuk jam unë edhe ti që mund të themi se ato 140 deputet që janë ulur aty janë ignorantë. Ti, të gjithë ignorantë. Po ti thu. Të gjithë janë ignorantë. Po ky mendimi jot. Mos e ndryshoj. Po vetë në spak. Po ti hajde këtu. Spaku është organi i shtetit shqiptar që do merret me këtë punë dhe do vendosin që ky parlament është thirrë nga Zoti Qelibashi i ka dërguar presidenti dhe presidenti e ka thirrë në mënyrë të paligjshme. Do përsëritet zgjedhjet dhe do të hapen dhe si do bëhet qeveria. Do të hapen e hapësira zëdis. U po ta dini që zotëria zotë, ja, do të shikoj. Atëherë të vogël dhe kalojmë te profesori. Jo, atëherë do të hapen hapësir profesori. Respektojmë pak profesorin. Ju e keni sjell. Ju çfarë mendoni tani për të shmendur këtu në Shqipëri? Lutem. Ju e keni sjell qëllimisht. Jo, na si më. Për të autoritetin. Zotni. Po unë kam mësuar deputet ai ka qenë emisionin tim disa herë. Për mua zero. Unë e them në syt. Po thuaj pra zero jetë. Ta kam thënë. Po tani për të gjithë deputetët, nuk e ka çy. 3 muaj që asaj gjë. Kush ishte të rëmojmë? Po sa ishte? Sa vjetë ishte deputet mo? Po sa ishte? Kur hyri mo zëtë? Thuaj mo. Kur hyri? I këtë tjerë mo zëtë? Vajtë tjerë. Nuk ka marrë du me ba deputet, me ba debat me zërnin, ose një fëse di, kuj është një Amerikan, që kujtën se din diqka, unë jam, edhe unë e një gjoj, unë e një gjoj, këm të di e zero, mo aqë më banë. Zëtë? Ta një me shkruar një nga këta kolegët, thotë, se vajti një orë, thotë, mos i bjerë blinkja, mos të merë blinkja dhe... Gjozet, apo e ke fikur? Zoti Rakip, unë ti një fanë mirë. Nuk themi ota. Në, një minutë. Me mua e ke hapur. Ti ke folin në të lezëve tjerë. Ora njës. Apo. Së do të flisni, përse jemi këtu, në që se do të flisni, që sot e sklavri policia, ju i bini me gurë policisë. Policisë tonë? Po e policisë tojë. Unë, ja. Së temë ty. Se poplë që ngrije të vjen nga një vend tjetër, që ju, kur themi ju, u bashkoj sepse ju e kini fani intelektual, vinë demonstrat për një sandviç, për një kafe, a shkoj një fytyrat, a shkoj një tirancë. Vinë për rëmuj. Zotni, ka ardhë koha e intelektual. Ka ardhë koha që kur tjetë në parlament e i, ti thotë francezit, largohë, ti thotë sorekës, largohë që i e bërë këtu gazi botës, po ju bëni parlament, ku ka parlament këtu më. Këtu kanë një kushtetutë, si e si, a i shenë, në mëgjesë, më falë, mosu keqë kuftonë, nuk e kam falë në dy, e marën nga mëgjesi, rrugaqë, e bëjnë me njërë deputet, delë me një orë të shtrendë, delë me kostumë, po nuk i ka lezet kostumi, si i themi fjallë popurënën e, nga në juaj, nga kolonja, ka li botës brez në rrugë. Pra, Zotë Quri, jo, ti do thuash një frazë... Dëshirët me të me fyshe e zotënia. Që me ndoni për këto dy figura? Janë figura të rëndësishme, thash dhe njerë. Sidomos profesori që është me thënë dretë në është një zbulim. Është një zbulim. Dhe si shikon që brezë i ri është duke ikur, vrapuar, duke zhdukur... Otho, do të bëjmë pensionistë dhe policia. E tashmja, e artmja, është këtu. Dhe në proceset që drejtojë. Që i këtë rinjë. Êshtë e këta. Si ka mundësi. Mund t'i kështë ti shumë shpejt. Si ka mundësi. Nuk ishë shpres pra. Si ka mundësi që e artmja, edhe artmja duket e këta. Jo të brezirit. Ja të mund që i këtë. Ja të këtë unë përgjë. Kush ka mbetur, vetëm ne. I qëfë se ti ke. Jo unë, se po. Zotë Yllin. Unë avrë këtyre jam, po ti. Mbete ti këtur. Nëse ti je i vjetër në moshë, dhe zonja juaj është i vjetër në moshë, merë një pension, nuk e flasë pra të po të bimi shemë. Po, e thëtë për shemë të jetë. E të mërë është një pension të 80.000 lekë. Qa do beshtë për do ikësë? Një minut, fëmija do të vi, se she fëmijit e hajdutve, e arkës politike që ka telefon, makinë, të të obabit, po më bjebë një të marë e unë një telefon. Po është një gjithë tjetër, spionajë sërpë, rusë dhe grekë, i vjenë djali tëndë, djali mirë, shkoj ashtë, mos kam para, ta presu rrugën, ta presu rrugën e shko për të detit,
Ai disa burgje këto 252. Ai disa burgje kanë Evropë me shqiptarë të ndesh. Ai dini që ne do hapim gjithë burgjet tu Rrokoshinës, që ti futëm këta? Që janë pa fajshme, është për dritë. Edhe një sheri i futët më rrë. Është për dritë, më zëtëni. Është për dritë, ka hynë burë. Është ka vjedhur burë. A ka mundësi me ditë se këto dimëtëri që këj zëneja ka shumë të drejtë, dhe duhet të përkrajme, duhet t'i bënë a katë djallë. Ore, po t'ishtë një këta dimëtëri, po ju duhet të bëni duvanë, sepse ju ini ju, sepse si janë atarë. Bravo, po si mund e... Po cilë është mënyra, po cilë është mënyra, mua mirë se jo që them unë, cilë është mënyra që këtë djelin i rëzohet parlamentit, me e bëhat deputet. Po deputet këtë bëhat, në qovë se në bëhat përsilit e zgjedhjet, pra të bëjmë zgjedhjet, po të bëjmë zgjedhjet, prap, lusë, prasha, o se njëra, të bëjmë zgjedhjet, ti bëm zgjedhje, këtë po thet zënia, zënia këtë po thet, që ne ti bëm zgjedhje me ligjë, po ne i bëm zgjedhje pa ligjë, po ne bëm kundështim me ligjin, i kena bëm zgjedhje në kundështim me kodin, po dhe me ligjë më këta dalin, po me, jo më pa i kej bëm kundështim me kodin, se shqiptarë do vodojnë dhe i në partijë, po kej bëm kundështim me kodin, mërë zëtëni, po jenë kundështim me kodin ti, a i parlament dhe i paliqëm, ash kybë, Ashtë këj, ka të zimë penat që ta për të regon ty. Po e zëtëni. Këj është ai që kom i dhën jetë asaj që dhëtë këj. Po e zëtëni. Këj kom i dhën jetë asaj. Po që këtë ndi? Po që, a i do përësit e zjedhjet. Nuk kanë votu 1.700.000 emigrantë. Keni shumë të drejtë. Po s'kanë votu 1.700.000 emigrantë. Zënia, ke votu ti mo. Jo, këj është emigrantë, s'ka votu. Ka votua baba im, ka vdekë prezidit. Po, jo baba jo të më poti që i gjallë. Kushit ka dhënë drejt me ahek drejtën ti me votu. Keni shumë të drejtë. Po, po jo më këtë këtë thët me votu këtë ati në Amerikë. Edhe e këtë ka shumë drejtë. Dhe këtë nuk e kalon këtë e dirama me votu këtë. Jo më thët vetë këtë. Po, zëtëni. Po, prapë të këtë. Se kalon, atër që du të me ba, me mëllgojen, jo. Atër du të me shku të spaku, mi thënë spaku, zëni ma fut burë këtë që li bashën ti. Nuk e fut spaku. Po, si mërë. Nuk e fut spaku. Po, mërë e fut që shkita, po, shem pa pa fut e ja. Atër të pa më fut mu, që jam shpi i funë atërë. Ty po, me shpi shumë si të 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 Këtë jam të mbrojtë une, sepse kështë një shtotë që ti me 1.700.000 emigrantë që se këtë të respektojnë me vëdu e ta. Që me e thritë u përzhurë, unë heqë që dhe largohen. Si ka lënë me vëdu, po kjo është Amerikanë ma, nuk e ka lënë me vëdu ma, ligjit të me që me aqu, atë kutin e votimit, ata ka kërë kutin e votimit me vëdu. E ka kapitë më zëti. Jo, po së kuptojnë që dhe ligjit. Jo, më te, ata ka në zbatu ligjit. Ata ka në zbatu ligjit ty, ma. Ty s'ka në zbatu ligjit, ma. Por e zëti e një sheri. Edhe emigrantët të njëtët politikanë. Edhe emigrantët të njëtët politikanë të votonin. Emigrantët me aqu këtë një votonin. Ne populli fërje. Po në thujë netit. O se ligjë e atje me votu. Pra këta persona prapë do votonin, këta personaje. Tip kësil njërë. Këta njëtët probleme, më. O zëti. Edhe emigrantët. Unë ka marrë për djetjet me shërbin, nuk ka marrë dhru. Do votojnë atje, më. Me një fanë pra misionin. Po se këtë dhe fare, më zëtë. Po jo më zëtë ditë që ka 52 shtika, si Amerikanë, që do bërë. Po të njëtë personajët do dalin prapë. Si do, Gjamit, si do kriojt, si do... Si të marrë shtokën që se ke marrë dherim sot. A i më thotë liqma. Që shky liqma? Qa do, prishin Gjamit? Jo, tokën më zëtë dikë. Si mbjellën, pse s'jellën nga Sërbia e shqime, ju po anë i shqime nga Sërbia, po ju flisë një kotë më zëndi. Ska më kooperativa, që kooperativa? Kooperativa, duhet paguar. Të ndajmë tokë atë thotë. Të ndajmë tokë. Kooperativa, bravo. Të ndajmë të frinë tokë atë thotë. Prishet ligji i shtatë. Kushtë të bënë këtë punë, më zëndi, kushtë të bënë dhe? Do të bënë një parlament i zgjedhën nga popli, kushtë të bënë atë? Zoti Pilinci. Kushtë të bënë? Tani, kur me ndoni se misioni juaj... Që, po i ben një misioni, që e sharak. Amë, me gjithë me. Unë kur të pashtu dhe të volina, unë kënaqë. Dhe unë kur i pashtu dhe? Kur e pashtë zotnin, unë dhe shprova. Nuk e ofendoj. Unë jam, gjotë, gjotë, unë jam personi, gjotë, më gjotë. Unë e di Shqiprin. Fa ishe përfajsus i parlamentit. Për mua jo. Ore, ti nuk e nje, d'akor. Ti do t'i futesh në burg gjitha. Oje, sritë e një. Por kërë ishën parlamentan. Në burg do futer të gjithë. Oje, futet në burg të darin e këtë moshë. Po futet në këtë moshë. Zinë një intervista gjela që nuk janë. Po futet në këtë moshë në burg. Oje, zotni. Zotni e tha këtu
që spaku. Spaku nuk është të këtë punë, më zëmë. Spaku e ka bërë Amerika. Bëron e ka bërë Amerika. Për qa, është për ju, më zëtë. Për qa ka bërë? Është për të futur ju brenda. Për qa, marë? Për të futur ju brenda. Jo me fut ne brenda, me fut ata që janë bërë, ata që kanë thënë ligjin. Sa rogë me jeti? Qa duhet ju rogëme? Qa duhet ju rogëme? Sa rogë me jeti? Aqë sëmë kanë në shtetë, qa duhet rogëme? Liqo se ju e këti thyrë për zhurmë, ose një e keni personin gabim, edhe shventi gabim. Zoti Pincili. Keni gabim. Zoti Pincili. A i po foli një u këta. Kur me ndoni se misioni juaj përfundon? Êshtë me ditë. Bëhet këtu. Me ditë. Jo me muaj. Do me thënë ju thoni, këj po thot... Êshtë me ditë të. Këj po thot që jeti rama... Ju tha zgjede, një minu për një. Ju tha du për zgjede, dhe bëja. Kurse ne kemi dërguar, para zgjedeve, se Edi Rama do marri 74 deputet. Para se zgjidhje. Ne dimë që a bëjmë. Si e dinit? E dinit që Rama merë të kaj deputet? A ishi lapsit. Le ta logarisjet. Rama e tha vetë. Të lutem. Logarite. Rama tha 1 milion vota kam. A bëja? 800.000 Berisha. Pa marësit se Luli, për është Berisha. 1.700.000 s'kanë vëtu. Të lutem. Jo nuk kanë vëtu 1.700.000 vetë. Ljën meta, 600.000. Ljën meta, 602.4. Ljën shumë milion. A ty të atë një zhullë, nuk e kupton ku të të nëzjerë. 600.000 ljën meta. Pra, fatëmire me diu, që e kështë dhe emision këtu, që është gati për të arrestuar. Minuta në minutë, të rri i veshur më mirë. Të rri i veshur më mirë. 2.4 vajtën dherë të një. Fatëmire me diu të rri i veshur. 1.300.000 me kalon maj me tërë që janë jashtë. A ere, si, u bekam votat? Janë të stufra. Po këtë folë, si është parlamenti ky, që ku shetu dhe jenë bronë këta, dhe tjetë prej i dritë, e dënonë në burë? E drejtë është. Po e drejtë, po pëse s'flisni? Kemi folur, po s'na dëgjon njëri. Po pëse s'flisni, pëse i bëni emisionit zhurmuse? Po s'na dëgjon njëri. A i popullë shqiptar do të dëgjoj, a i punëtori do të dëgjoj, perime, Kosh, zdo gje i hedhën kanal. Që i hedhën kanal? Të lutem. Që i hedhën? I hedhën që vinë nga Serbia. I si hedhën këta. Harbut. Po si t'ja bëjmë, bra? Si t'ja bëjmë? Po bëjtë qevre teknike. Po si, në që mënyrë? Po si regulon këtë gjama? Po për është tërgonë, si regulon këtë gjama? Po e pyësë. Po si regulon ti këtë? Po të regulaj. Jo më të alon ty, si regulon ti? Qevreja teknike do bëjtë me intelektualit. Me të mëshuat qeveria teknike me në... Për tre muaj... Duhet të votoj një parlament, pra. Urdo? Duhet të votoj një parlament. Që shku parlament, që shku parlament. Po qeveria teknike... Po si e banë në grada, mo zëti. Po si e banë qeverin teknike ti, mo. I ka i dutë. Pa e votuar një parlament, si do, veç shpallë... Kush është e... E, që li është e që banë ato të bankave? Kush është? Po të ka vjetë dhe minjarë, mo zëti. U kanë vjetë, mo. Ti vërtet ke një gjaket. Po nësi, ka i televizori, ato që ke bleri këtë tëndër. Por janë kanë vjellë, po si i hek ta eventjerti, i hek vetëm me këtë liqë. Ashtu, si që kemi dhenë, si që kemi dhenë. Kjo mo betë këtë, si eventi qeverin teknike mo, qeveria teknike vetë me liqë. Po ke, vetëm kjo përsinit e zgjede... Sikur të ndodhë që ju të ashtoni... Kjo asil problemi. Sikur të ndodhë që ju të ashtoni... Kjo atë janë këtë... Selami, të lutem. Qeverin teknikë... O mos me voltohë, selami. Sikur të ndodhë tani që ju të reguloni këtë vend të vërtetëve. I thua, ti të reguloj vendit? Të dy, opse? Të dy, opse? Vetëm nuk regulon dhe? Qi? Po vetë në regulon, dhe një nga shtylla pëse, ju e se dini sa do vinë, ju e se dini sa... Pensionisti, di qa do? Jepi një pension të mirë, e thua rrëti. Rinis, e thua, hajde këtë është. Po nuk është më rini. Si? Nuk vjerë rini, profesor. Jam bërgati zëtë një. Ju vini rini. Ju e se dini, jojo, ju e se dini sa do vinë. Kush pa? Nga Evropa, rini asë ju, intelektuar. Vetëm nga Amerika mund të jenë gati 1500. Juris të vinë, doktor, profesor. Shme përshë, vinë vetë, në vendin e tyre. E që mërë një shpresë të përshë? Sepse i kam përzevë, ti shgohë mërë zotë një televizorë. Pse gazetarën ata që flasën në televizorë? Janë të emëruarë. Emëruarë. Që përshë? Që bënë ata që vinë në rëmë? Që bënë? Nga dy partitë, no. Që i vektu, vendi së kërë i zini dy partitë. Pëdeja e pëseja janë motra më zëtë. Pshatërsia, ti shpesh makineri. Shatërësit si në Amerikë, ti thua shfar do të bësh mozëtim, bakti, sa do, para, të arsoj. Ju bëte një pyetje të rëndësishme unë. Përshit shfar të kesh dëshirë, unë zdua zhurnë. Po e dua sinqerisht, jo është pa zhurnë, njerë fletë njerë i njerë tjetë.
realisht, ç'mendoni me 2-3 fraza, ç'mendoni për njëri tjetrin ju? Selami. Po mbet të largohemi. Ja, edhe më të largohemi. Jemi profesor. Misioni po. Ky ishte misioni që isha. Nuk jesh kush. Jo, për. Qose e bën qëllimi. Faleminderit shumë. Ka merë këtu. Faleminderit shumë. Unë në vazhdoj dhe pak minuta. Për emision, bjullet si ta ke shef, ky është emision Qesha. Arove dhe këte. Edhe këte. Jo, hartën e madhe të Shqipëris. Pra, nuk e doni. Po ta them. Falenderoj shumë. Të këshit. Ke more pjesë. Ledzu si, këshu shiku si ishte qartë. E betë që në mishë. Në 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 Ky televizor që ke shërak dhe ky dynë. Faleminderit. Regjia ndihmon për mbas një javë bëhet. Po, ti shoh televizor. Faleminderit. Kjo është shërak. Faleminderit. Profesor harruat ujin. Harruat ujin tuaj. Keni ujin tuaj dhe shiko telefonin me mos mori blinkja në telefon. Shiko telefonin me blinken. Mos u mërzit, të gjithë janë në mish. Po thash. Bravo, bravo. Ujin e harrove. Shkëputëm për pak momente, në mënyrë ja në arroj dhe ujin, quri jepja djalit atje të kaloj, se kishte ujin personal të dedikuar. Jetojmë në një kohë shumë surreale, si që e kemi thënë dhe në emisionet e tjera. Profesor Pilinci u largua, dhe me thënë e kjojti provokim thirjen e ish deputetit Selami Jenisheri, Tani, Quri, si e me ndonë të tani? Ke kuptoj, besojmë, se qëllimi ka qenë i afërt, i prafërt i dy zotrive, njëri për të shkrirë parlamentin dhe tjetëri për të shkrirë qeverin. Në fakt, qëllimi ishë njëjtë, Selami. Po në base dy nëzërcit për të shkrirë, do me thënë, arritë në një pikë vlimi dhe kjo nuk e mbajti si. Po për mua ishte personaj jashtëzakonisht simpatik edhe një shpresë që mund t'i thotë diçka. Edhe një shpesë të që këj vend mundet mund të regulohet? Mund të regulohet një dit. Një dit? Po. Se da mi që mendon se edhe do të zgjatim dhe shumë? Une nuk du të them asnjë fjallë për profesorin që ishte këtu, sepse për mua ato që mendon e i nuk mund të bëha nështu si thet a i, nuk mund të bëha qeveri teknikët ti me fërëm, a këndaj qeveri teknikët e ka regullat si bëhat, qeveria që kur vehet ka regullë që i bëhet, parlamenti kur zgjidhet ka regullë, dhe parlamenti shqiptar ka regullë... E thejnë, e thate, e thate, mësë përsërit, 20. Parlamenti shqiptar vendoset me një këte liqë. Me një këte liqë... Tani unë një pyetje ka. Më mënej, të marri... Mund të bëj një pyetje. Ja të bëj një pyetje të quri dhe nuk bëjnë një. E thama të. Mënej, mos a i kështë ti dhe në... Mos në rrimër, bërësat marri. Kjo është liqë me cilin vendoset parlamenti shqiptar. Kjo liqë a thy, dhe dersa a thy kë, do përsitën zgjedhjet, se zotin Zeli Qelibashi nuk ka zbatu në 24 dhe 167. Me qenë se i ka thy këtë ligje, ashtë një në të që thotë, po thy në një ligjë, përsit në zgjedhët. Êshtë e sakë. Tani, ne, për me u përsit zgjedhët, duhet me shku në, si mas regut ligjor, dhe spaku. Një pyetje. Dhe spaku do të ashurtojnë, do të ashurtojnë spaku, dhe do regjia po më përshenjë. Shpaku do të dënosin... Një pyetje. Regje po më përshenjë të të përfunduar. Pyetje më sarro me e ba... Jo, jo, po do të lini rrath... Shpaku do të dënosin... A do përsitin zjedhet aja... A thy ligje ja... Dhe në qëse shpaku do të gjenë... Pretendimin tem të vërtet... Që a thy ligje do përsitin zjedhet... Tani një pyetje kam... Kaq... Shpaku ta zëmë se gjeti pretendimin tuaj dhe... Po... Arrestojnë... Përsitin zjedhet... Dhe votojnë dhe emigrantët... Po... Me regullin, me kodin zgjedhje. Një miliard që i kanë lënë pa votu. Tani, pyetje. Kush na garanton ne që këta emigrantë që votojnë, nuk do votojnë të njëtët persona? Se prapë këta do votojnë. Lulzim Bashën, Sali Berishën, Edi Ramën, Monika Kryemadhin, Dashamir Shein. Pra, kuptim ka kjo shkrirje? A tja përgjigje? Kur do i ke Aliu, do vi ka Diu. Të njëtën janë, të njëtët janë. Po përgjigje shkurtër. Jo, jo, vash. Sepse dhe emigrantët... Shkurtër, unë them që përgjigje duhet pak e shkurtër. Këta votojnë, të njëtët. A do në përgjigje? Po. Atëherë.
ministri i emigracionit Pandeli Majko ka shkuar në gjithë shtetet ku ka emigranta dhe i kanë thënë që ti dën votat për nesh, po, që nuk ke gjykata, babalar dhe nana tona, na i qëm lek me hangra me jetu, se ti jep 30.000 lek, 50.000 lek pension, i kjo është. Dhe ja ka tregu Edi Ram se i ka thënë 1.700.000 emigranta nuk votojnë për ty. More, zotin, po duro tani, po t'ja përgjigje. Po mos mos bëngom me dhënë përgjigje. Mos bëngom me dhënë përgjigje. A ta Berishën? Po le mor. Evangjel Dunë. Po çmi intereson mua? Dashamin Shej. Mua më intereson me u parlamenti shqiptar, me ul Nata Karriga, me një këtë kod. Do ulen të njëjtët persona. Po s'jan ul me këtë kod pra. Po mirë, nuk ka rëndësi. Po i bëm zgjedhje. Dakor pra. Mos kam problem. Mos kam problem fare. Atëre un du me u jo kërkoni parlamentin shqiptar me këtë kod. Të nderuar teleshikues, ishim në dy pjesë të emisionit të mbrëmjes sotme. Pjesët duken shumë të ndryshme, por në fakt për mendimin tim nuk është se ndryshojnë shumë. I lidh një fije e padukshme. Tragjikomizmi në Shqipëri është ulur këmkryq. Ulur këmkryq dhe të dyja duket janë bashkë. Janë bashkuar tragjike me komiken dhe ne shohim gjithë këtë surrealizëm dhe gjithë këtë paradoks të madh, absurd dhe paradoks. Kjo është arsyeja pse këta që janë në kokën tonë, mbi pushtet, dhe që do të jenë për shumë kohë mbi kokën tonë, mbi pushtet. Me Fatmir Mediun, Spak dhe Gërdesin, ishim në pjesën e parë së bashku me Erdan Dacin, avokat, dhe me dy të moshuar të palodhur që njeri ka zbritur nga Amerika për të regulluar Shqiprin, po dhe nga këtu brenda, Selami Jenisheri, cili kërkon në njerë shpërndarën e Parlamentit Republikës Shqipërisë dhe arestimin e Kodi, e celibashit nga Spaku. Spaku. Faleminderit, në ndoqët, do të rishjemi në emisionin e ditës së njëjtë.